Partia Demokratike dhe LSI-a bën gjithçka kishin mundësi që të mos I lini shqiptarët që jetojnë jashtë territorit të Shqipërisë të votojnë. Bllokuan gjithë vendimarrjen. Nga janari kur akti normativ I rregullatorit ishte gati, kërkuan një muaj kohë, vajtin shkurt, pastaj kërkuan një javë kohë, pastaj shtynë edhe një javë tjetër, pastaj e morën vendimin nga rregullatori, kërkuan 48 orë kohë dhe pastaj nuk kthyen asnjëherë përgjigje. Partia Demokratike dhe LSI-a duhet mbajnë në përgjegjësinë e plot të një bllokimi të pakuptim të një hapi që Shqipëria duhet të kishte bërë në këto zgjedhje. Pra pengesa që PD-ja dhe LSI-a I bën votës emigrantëve është turpi tyre. Kaq mund të them.